Sot për mëngjes të përgatisim omlet me salam, për omletën na duhet vez, djath i bardh, salam, vaj edhe kryp. Fillojmë ngrim salamin në copa të vogla, e bashkojmë me thërimet e djathit, pastaj marrim vezët, i rajmë dhe vazhdojmë skuqjen. Fillojmë salamin, e bëjmë copa të vogla për omletën me salam dhe me djath. Përfundoj me të gjithë salamin, i përzihet me djathin e thërmuar. Kemi bashkuar salamin dhe djathin, rajin edhe vezët, dhe vazhdojmë me skuqjen. Kemi ndër vëmire e mirë tiganin e erim vezën që të mpikset. E këthe nga nga tjetër në ndimër e një shpatole. E kemi edhur dhe mbushin e vezës me salam. E lëmë sa të skuqet pak në të dyja anët. E servirim në pjatë. Omleta me salam dhe me djath është gati. Ju bëftë mirë.